Bo hur. Momenti që janë zbritë në këto, na kanë bo hur. Jo be kalla jo kjo oj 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 shkurt. Një dhe një bëjnë dy. Qofse kjo bashkëpunimi tenve të ua konë real, pse nuk po vazhdon mo qashtu? Edhe unë kom drejt me dyshue, kur ti shtatin e ndon bashk, unë ozëm bashk. Tu lo bashk. Tu lo bashk, Ti tu pse kesh mendon? bashk. Ti pse mendon? Pse shka po thon? Ti pse mendon? Po shka? Për këtë. Unë më do se këta qëre, plani tinve u konë, simple. Ta bojna një kreativitet bashk të lujna qështu mu puthë, mu preka, mu fërku, kjo dhezë një javë ditë në Amerikë, dhezë është në seksi, seksi gjithmonë sales. Ka të këtë bota din. Por këta kanë nuk e kanë kuptu se herë të kuri del kjo boja. Rrena. Rrena. Tash ku ti del rrena të më konë të kreativitet. Tash ti, se i ka dol rrena, a pjashet është i kreativitetin e të në ditën. Shka të bo? Përveç se të bo, hu ha ha, ludo, hu hu ha, ludo. E ka bo budallë kushtrime, po. Sa bëshe krimit. Jo, po, është nëse tash të shihet e vërteta se qysh depërtojnë. E ajo shka u konë, u konë falc. Puna është kush është smart me vepru. Jo thjesht qesh. Po s'mujnë se këta janë limitu, mu limitu këtin me këtin me. Kreativiteti u limitu, këta mo kreativitet s'kan. Tash ti, rikthimin, apo të folë edhe me doktorin, është një zorshëm për do djerë se pi fake-it mu rikthu në original. Në original. Është shumë zorë. Se ka luajt një rol total gabim. Edhe nuk u konë korrekt, edhe nuk u konë drejt, edhe plus I bie njerëzit për së dyti duhet të njohin ata. Po e, tash është interesant, fansat ne të njohin drejt, edhe mu. Qofse mu më zani se jam korë fake dikur lirisht, ngocë. Edhe kur një njeri të ka pëlqyer ashtu siç ke qenë fillim, po ke qenë falc, atëherë i bie kur do bësh origjinal që je e kundërta asaj që ke qenë. Që? Gjasat për mos pëlqyer janë shumë. Ne zgjedh është kitë fals. E, bravo, arë që ka po tani, po tani. Po që du dhe Ju mos manin. O ti njeri, lej emocionat, onë është mi, ti nesër mas nesër, a ka qef ta me nxjerr ty? Me një herë, valla. A në shkën një, por hani po çu po çu ditë me ju, s'ka më emocione këtu, mo, dhimet me dorë profi, se merr malli me po, edhe njerëzit se i kam afru afër, po, fund ditës, kur s'ka qef ti këshyr interesin tam, ki mu kthy në fjalët mia. Jo mos manin. Au, at. Unë po tham, atenve si u ka prish që kjo loja e seksit është për ta vdekje. Inshallah publiku shqiptar e ka kuptu. Jo, këta kuptu edhe, ja, është publiku shqiptar. Po, pra. Na, këtu këse na pe kuptojnë, na kuptojnë këtë qysh, kjo film, o. Nëse çfarë do bëjmë? Unë nesër tha mendimin tem edhe sun ma e kërkosh. Jo, ka fjalën gjatë ditës. Gjatë ditës që të fjalë që... Edhe jo, këtyne ju kish pengue që i kom vetun e... Milan, veç Thash, Milan. kom Nesër dëgju për qeta. juve që jeni puth, a është e vërtet? Kush? Që kom thonë unë. A jeni puth, a është e vërtet? Këtyne edhe qaj e kish pengu. Valla, unë 10 herë kam po të puth. Si mëre? Tamam, cuk, cuk, Në cuk. faqe. Ja, jo, kështu. Në faqe. Po nuk ka për problemi ajo, po pse s'pe vazhdojnë po qatë lojë hala mo? Pse në distancu? Jo, hala bashkë po rrinë. Po shkurta, por, A jam e po zot? jo siç parë, siç tregum. Hajde se ti. Pak parë. E zarë se kum analizu. Jo, nuk po bëjnë më të shkë. Nuk bëjnë më shku më parti, nuk bëjnë më gjakuzi, nuk bëjnë më kilimili. A u nuk lajtën bëjnë bashkë, si sot, jo. Jo, veç e veç u Veç e lajtën. veç, mo, po. Në me asë, pas në po. Unë e pash. Edhe po, unë e di se Klodi Lodrimi ka rëpë Ato që i ka ndiku A, që e Klodi është që e lojtar i kupton fortë. unë? Ha? Ato Klodi që... është lojtar i fort, ama Bu edhe profi i vota hija Kosovë? u Kosovën ai. Kush Klodi i fort? Klodi. I fort? Po çka i fort? Ku i fort? Ui, shanë, së më këshotë që njeri. I fort? E bëti pas. Ai veç Karrigen e përfiton, bardhë, ai veç përfiton për situatave. Klodi tha i fort, lojtar? Jo, strateg, Ai po, jo veç lojtar për përfiton. momentin i fort. E ka përdorur Veç, Londrimi, s'është Po, e ka bërë. Labinot, përfiton se ma për ke vjell ato që unë jam mat ato? Ku i Klodi ke s'ka lënë? bërë ndonjë gjë dhe Klodi Ose s'ka ndoshta dalë i ke asnjë crime. gjetë, nuk ta.